Okay, zëtë i kote, por, bujtësia shqiptare ka humbur dhe fondet e i partit. Qëfar për ndodhë? Do në rikthehen fondet e i partit që ishin shumë të rëndësishme, si do mos në agroturizëm, por dhe për bujtësin tërsi? Unë mendoj që i parti ishte një skemë mbështetëse e jashtëzakonshme, i ka dhënë një impakt, sepse gjithë të festime, si do bëheshin, ne do estim të prodhonim, po ato ka nevoj për një magazin, po ka nevoj të sistemojnë, të standartizohen, apit në frigoriferike, punë ishte për punimi qumësht, dhe gjitha sektorët e tjerë, mekanike e tjera. Unë mendoj që për vitin 2025, ajo skem do të jetë funksionale, bashkimi Evropian, funksionale. Po, do të jetë funksionale, kështu që çdo proces ka kone vetë, sepse ne përthithëm dy masa, masi një, do më thënë një partë 100 dhe 200, bet analizë e tyre, dhe pastaj shpalet për vitin 2025, skema mbështese për 2025-ën, një partë treshi. Por bashkë me skemën shqiptare, mendoj që bujtësia shqiptare është e orientuar tani ku shkon, se ne do konkurrojmë me cilësi, se nuk është misioni vetëm të rritim eksportin. Problemi është që ne kemi dhe 10, dhe tregun e brendshëm, po, dhe ne kemi dhe 10, 12 milion turistë që do vinë dhe kemi detyrë të ushqejmë dhe ata.